Po më gjej një herë kur kemi bashkëpunuar me te, një herë më thuaj. Ministër, ministër, jemi live. Një herë, po, jemi live. Si dha. Po një lloj jemi para dhe pas kamerave, kështu që mos. Si dha xham, se live po ti pse s'më the, dha ti bie kështu. Kishin certë të mori. Nuk ti. Po ti figur. Kur jemi live ta, Nikola, mirëmëngjes, mirë se erdha. Mirëmëngjes, kënaqësi, kënaqësi. Gjergji, doktor, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, mirëmëngjes. Se erdha sa. A kemi nisur diskutimin që çfarë nuk e di. Thash, është një përballje titanash, le të themi. Kështu ju të dy keni filluar edhe një distancë. Jo, ndaj rri këtu te ky cep i divanit. Të shtrëngojmë fort. Jo, distanca duhet faktikisht, me atë mjekësi që kemi, sigurisht duhet mbaj distancë, tamam, kështu që mban distancë. Distanca na mjeku jo e kam Gerardin. Pra ju keni vetëm Gerardin profesional. Po, kanë ndështrime shëndetësore, kuptohet. Me Gerardin kemi qenë para sa vitesh, lutem, në një seminar për vitaminën D. Sa i bje, ikëm 5-6 vjetë besoj. 5-6 vjetë, kur unë flisja për vitaminën D, në qa doza thoshe në atë kotë lutem? Po, ku e mbaj mendur, mbaja mendur. Se mbaj mendur fare. Ndërkoj që aji me linjë zyrtare, 600-800 unitet në ditët, unë flisja, un flisja 1200, i adhe 1200, unë flisja për 20.000 në ditët. Para 5-6 vitesh. Të gjo, mega dozat. Sot, të gjithë e rekomendoj vitaminën D, me dozë të lartë. Para 5-6 vjet. Po, ja, është prezent. Po, ke parashikuar të lloj doze. Bash prezent, ja, të ta thuaj. Duhet të kuptojmë një ide. Ideja është që sepse kur flasim tani është publiku dhe publiku dëgjon me një informacion të gjithanshëm. Atëherë, në çdo fushë të mjekësisë, jo vetëm për vitaminat, por qoftë edhe për ilaçet, ne kemi dhe doza sulmi, kemi dhe doza mbajtëse, kemi dhe profilaksi. E kjo është ajo që ju kanë mësuar juve, që, nuk është e vërtet. Po, na kanë mësuar ne, të kanë mësuar ty, pavarësisht jo, se janë fusha. Jo, të lutem, se ka dhe një jetë. Ndaj, unë kam folu këtu. Ty kushti ka thënë? Informacionin e orientuar, ja u kam thënë. Kjo është ajo shkenca e agnostologjisë. Medical medium. Këtë lexon ti, sa të njerë se kam kuptuar që a lexon. Po, se ke për ta kuptuar në rast se ti nuk hynë në mjekësinë holistike. Tani, mjekësia holistike është pak e gjerë. Jo, se është e gjerë, po është 300 e gjerë e gradë. Të flasim për termin mjekësia holistike. Tani, ne nuk të flasim për këtë gjë. Mund të flasim edhe për këtë. Po. Tani, dakord. Interneti vetëm një gjetë mirë në ka berë nga 500 pislliqe. Që është? Në ka dhenë mundësin që të informohemi. Që të informohemi në kohën reale. Aftësia për përzgjedhje në informacionit pastaj bën diferencën. Interneti ka një gjë shumë të keqe, që është më e keqja e madhe, që i ka dhënë Z edhe budallajt të fshat. Jam shumë dakord. Jam shumë dakord. Po çfarë thash diferencën kush e bën? Jo, të gjithë mund ta bën diferencën. Absolutisht jo dhe nuk do të dëgjojmë edhe atë të ti. Informacion gjithandej, por në çkuptim ka pas. Për atë duhet specialistë. Dakord. Që ta ndajnë informacionin. Jo, vajzat të flasin. Jo, flasin për nuk janë vajza për folu këtu jemi ne, apo pyetur. Se çkuptim ka pas. Fali të largohemi. Jo, jo, se u bë. Se Reini ke për zëllti. Tani do të përzëllim këto. Reini prezum çati bëjmë tani. Do hap një podcast me Nikolaj. Jo, duhet të jevon. Jevon. Naftoni, naftoni. Jo, ideën e podcastit e kam hedhur shumë vite përpara, po çfarë të pyes ti them? Nuk të ndiej. Për temën më konkret. Të kanalizohemi. Dalim tek ajo që ju kemi ftuar ditën e sotme. Fakti, ne shyqyr tham një moment që shqiptarët e morën si kulturë bërjen e analizave mjekësore, analizë gjaku. Kultur. Po mirë, unë të them pjesën time, pas thoni ju pjesën tuaj. Nikola, si këshilluesi i mjekësisë holistike, je totalisht kundër bërjes së analizave? Jo totalisht kundër, jam totalisht kundër kësaj mënyre të bërit analizave. Pse? Edhe ta shpjegoj shkencërisht. Po, do themi pse në arsye dhe më pas doktor Gerardi për të. Sepse është që nga metodologjia, që nga qëllimi, që nga parametrat jo të sakta. Qëllimi kush është? Thonë që është parandalimi. Tani ju lutem, në rast se ti e ke 125 glukozën, esëll, që i bëjnë... Glicemin. Putja glicemin. Gjak, shqip, sheqeri një gjak, parametri që ka vendosur ata. Do të thotë për këtë mjekësi që ti je në regull, nuk e diabet. Që nuk është e vërtet. Ndërkohë që trupi ytë ka luftuar minimalisht 10-15 vetë për ta kontroluar sheqerin një gjak. As 90 nuk është në regu, 70 duhet jetë, dhe është analiza më e pasakt për të përcaktuar sheqerin një gjak, ose më sakt së mundjet metabolike që i themun.
Sepse sëmundja metabolike, sindroma X që i thoni ju, nuk e di si i thoni, se ju keni termat të tjerë, janë ato të cilat i përmbledhin të gjitha, që nga kanceri, që nga demencia, që nga të gjitha. Këto, në momentin që me parametrat që ka vendosur mjekësia, të mora për si shembull glicemin, jemi shumë vonë. I kemi sëmundjet tashmë. Dhe nuk është fare ai qëllimi i parandalimit. Se po të ishte për parandalimit, duhet bënim të tjera analiza. Jemi në konstatim. Konstatimi çfarë është? Vërteton sëmundjen. Vërteton sëmundjen çfarë bën? Receta gati, ilaçet, mbaroj filmin. Fitimi ky. Po si të bëjmë çdo gjë? Ndërkohë vetëm të them një gjë shumë të qartë. A mund të më thoni sot me 50 vjet shkuara, jemi më shumë të smur sot apo më parë? Mirë, ka një surf. Po pra, çfarë ka? Ju lutem diagnostikuar. Më thoni, thash, më shumë sot apo 50 vjet shkuara? Po patjetër. Jo, s'ka njësoj. Shiko. Kanceri, demencia, Alzheimer, ka shumë. Sot jemi më mirë të diagnostikuar. Jo, të konstatuar. Tjetër gjë. Dakor, të konstatuar. Jemi shumë herë më të smur, ndërkohë që para 50 vjetës kishim laborator, sa laborator kishim? Jo vetëm këtu, në tërë botën. Po mos më të krahasojmë, ne skasem dot para 10 vitesh, para 50 vjetësh. Unë nuk e marr Shqipërinë fare për bazë, e kam thënë herë tjetër. Doktor Berati, duhet të bëjmë analiza mjekësore dhe sa e vërtetë është kjo vetëm kjo. Jemi më shumë të sëmurë, mbaroj filmi, jemi rrugë gabuar. Ta gjejmë pak doktor. Po, duke qenë që ka këtë tendencën që flet me pathos, edhe mund të japi një farë keq kuptimi, po thellë, po ta analizojmë atë çka thot Nikolaj, është që Nikola, të lutem, më bere rusë e slav, jam shqiptar. Jo, është se... Nuk të lë të që do shfarë. Nuk do të gabosh të lutem. A më kuptonë, qëllimi e gjithmonë i mirë. Falemderit kolegë, si dhe të fillojmë të shqiptar. Jo, kolegë nuk do të... Kjo, re, merëm me shëndetin e njërzve. Po, jo kolegë të lutem se... Nuk jemi homologë, po jemi kolegë. Doktor Gerati, ta kuptoj reatin e bisedës, po të spostosh për pak më këtejt lutëm, nuk hap kamerë. Do të spostojt Niko më në lejtë. Jo, u s'kam e jam, kam imunitete. Nuk e ka 25% që Niko. Jo, kam imunitete. Nuk ka të 25%. Të lutëm se të përcjeli mesajet për të publiku. Ideja është që posoja, ka një farë të drejte që analizat nuk duhet i bëjmë kështu nga këto që kapet që ledzojmë në për këto rjetët sociale, nuk mundet që një grupë analiza është tjetë e duhur për gjithë populatën. E para është që duhet bërë një konsulta për të mjeku dhe pasaj të vendoset mjeku duke parë qa nevoja shketi, vendos qa ku do fokusohet dhe si do fokusohet. Me këto analizat që bëjnë grupë paketash dhe njerëzit i bëjnë kod nasi koti, se mua më vinë njerëz që kam bërë analiza që të pa dëgjuar, i thëmë, po këtë pëse e ke bërë? Po ishte paket doktore dhe më thajë vajza e recepcionit, do mënë, ty të të këshillon analiza vajza e recepcionit për biznes, pra. Është biznes i pastër, qa, nuk diskutohet. Unë jam totalisht kundër. Është biznes i pastër. Pastaj, ajo që thot Niko, që nuk duhem bërë fare, jam kundër. Jo, nuk thashë nuk duhem bërë fare. Këto loj që janë këtu, nuk duhem bërë fare. Po pse, qëfar ka? Ja, e nisa pak më para se marova o konceptin. Insulinën e së lebeni? Si insulinën e së lebeni? Analizën e insulinës e hormonit insulin e së lebeni. A e beni? Po sigurisht. Ku nuk është të glicemia, ju se beni? Nuk është e paket, absolutisht. Nuk është e paket? Cila paket, pra, se je, këtë po thëmë. E sheqerin gjakë, si e do. Tani, Niko. Të glicemisë. Duhet kuptosh një gjë gjë. Jo, unë kuptoj shumë gjëra, po të them dhe njëherë, mu përgjit këte insulinën esëll, të paketa e sheqerit, e diabetit, e keni? Nëse ne shofim që ka një predispozit për sëmundje diabetike, pa tjetër që do e bëjmë. Po, nuk është prevën specifike, pra. Nuk është specifike, nuk është. Më dëgjoni tani, se t'jap një shemb konkret fare. Tashi, nuk është, nëse do flasim për të gjë me negacion. Marker që e diagnosifikon sakt diabetin. Ose më sakt e parandalon. Sepse në rast se është insulina esëll e lartë ose më lartë, sa me lartë jetë insulina esëll, aq më shpejt do vdesim, aq më shpejt do kemi sëmundje metabolike. Është markeri më i sakt që mund bëhet, nuk e bëjnë. Kam nisur njerëz për të bërë analiza, mezi me kanë gjetur laboratorët për t'i bërë. Bëhet në Shqipëri,
Edhe nuk kushton shumë, kushton nga 10. Shikon në dielin time. Jo, në dielin time tani të tregoj një. Insulina është dhe ajo glukoza është. Insulina kanë bër, i kanë kërkuar doktorët në spital, mjeku më eksaktësisht, dhe ka bër insulinën një zonjë me esëll pra. Po, sigurisht më që bëhet. Sepse, jo, jo, është, është janë laboratorë për të bërë, por nuk i bëjnë, nuk i rekomandojnë. Po, jo, pra, tani është gjë nuk i bëjnë dhe tjetër gjë. Jo, jo, nuk i rekomandojnë mjekët mos janë të ngulur tek. Jo, mjekët more, tek glukoza. Ti duhet të kuptosh një gjë. Nuk rekomandojnë mjekët. Ne kemi arritur në një stad tani që çdo lloj robi, çdo lloj njeriu që frymon, këshillon për mjekësinë. Po, po, jo, jemi egzageruar, jemi bashkëpunëtar. Edhe polici po shlagje sot bëj këto analiza se këto mi dhanë. Jemi bashkëpunëtar. Jam shumë dakord, por unë jam dakord me këtë. Të mohosh që kur duhet ne nuk e bëjmë, kjo nuk qëndron. Po sikur, jo, jo, unë them për të parandaluar kur s'jes murmur vëlla. Po kush e vendos këtë moxhan? Kush e vendos këtë? Kush është ai provideri? Kush është ai që do merret me shëndetin? Ja po të them, po të them unë që një herë në vit, sepse ne këtë kemi të keq, kemi ndar akoma kush është kush vëlla. Ta marrin, shiko, edhe kush është kush more në këtë rol? Ktu është e keqja. Sepse të gjithë dalin flasin. Po duhet ta ndaj sistemi kush është kush. Jo më jo e ndan njeriu, po e para është se këtu jemi. Sepse thonë që ti ke një gam 1 milion emisione në mëngjes. Unë di, e di edhe gjithë ton mjeku filan, mjeku këtu, mjeku ndërkohë janë mjek. Jo, jo, po unë pse unë sem kur që jam mjek për shembull. Më ketë gjuar më të them unë një mjek. Po unë nuk po them kur. Për, këto janë sepse unë nuk them, nuk them dot gënjesh. Ne themi gjithë ata janë të parët për shembull. Por ky emision janë që u vë me titra ndaj mjeku. Pa bër, unë u kam thënë edhe vajzave, ore para se i ftoni njerëzit në emision. Po, po, e kam thënë unë. Bëni një gjë, po kush është kush? Të njëjtën gjë kam thënë. Prandaj, ose minimalisht thuaj këtij personi. Mjeku doktor, mjeku Gerald Kola dhe. Po, po, patjetër. Të bësh i mjekësi holistike. Ose minimalisht thuaj personin që ti ke përballë. Mfal zotëri, ti çfarë përfaqëson? Çfarë përfaqëson? Pikërisht pra. Pikërisht. Pikërisht. Madje un kam parë edhe në emisione shkojnë deri aty sa këta duke u thënë mjeku mjeku, e doktori doktori, edhe kur u drejtohet. U pëlqen të quhet doktor. Edhe kur u drejtohet drejtuesja, po ju doktor, ai fillon flet. Po, kam respekt për doktorin. Po jam shumë dakord se priori. Është bastarduar fare. Edhe ndërkohë dëgjoj një padije që të fut frikën të sa i përket edhe përdorimit të medikamenteve. Nikola, ti ke qenë gjithmonë kundër tepricës së medikamenteve dhe thua që mjekët gjën e parë që bëjnë mbushin recetën dhe shko merr. Po, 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 ka një padije në fushën e këtyre që të merr, unë nuk skandalizoj me. Pa dije, Niko, nuk është jo, pa dije, është, shiko, se ti ke një... Mirë, a ta që e keq dije. As keq dije. Sepse këshu imësojnë. Shiko, është një rol, kur ti lishencohesh për diçka... Po, ke dhe praktikë mjekësore, jam dakord. Je një urdhri... Ja, dakord, do, tu po. Je i detyruar të zbatos dhe... Eshtë, i detyruar tjetë i nështruar tjetë viktim. Jo, nuk jam viktim, po ideja është që... Shiko, mos e merë këshu. Ke një praktik, ke një manual... Po, jam dakord. Që ti jep aty. Jam dakord, nëse kush del jashtë praktikës të ndër normale, mjekësore, zyrtare, ti mund t'i këshillosh edhe gjëra tjera. Por përderi sa ai të vjen në spital, ti nuk mund t'i flasësh kundër sistemit edhe kundër asaj. Jo, jo, s'ke pse kundër sistemit. Kjo është ideja. Ti duhet t'i japësh informacionet që ti disponon, s'ke pun me sistemin, forgetit, lere sistemin. Duhet të ndajmë shapin nga... Djepi informacionet në ndryshme. Niko. Dhe jo, të ndajmë qikte, jo, jo, të lutem që të themin qikte. Se të vendosëm nuk të dëgjëm do të pas të dyve. Praktikat mjekësore, ka drejt, kanë korniza, kanë këto, e kupton. Po këta të vrasin me praktika mjekësore, jo kjo, flasë mjekësia. Edhe nuk më përgjigjesh fare sepse po është patove. Tani nuk ka mjekësi. Njerëzit kanë gjetur njerëzit. Ja po e them pra. Jo ta them tani. E kam thënë këtu, e kam deklaruar dhe statistik. Në Amerikë flasën, unë s'kam asnjë statistikë shqiptare. Shkaku numri 3 i vdekshmërisë në botë janë gabimet e mjekëve. Më vjen keq tani. Po, është zyrtare. Sa përqind është kjo nga ato që kanë rezultuar të suksesshme? Se duhet bërë një raport. Të lutem, marrim provë kundër, nuk mund të kemi kundër. Po që për mua mënyra se si sot i ne i trajtojmë mjekët, si trajtojmë mjekët të sëmundjet, edhe si është orientuar mjekësia, le shumë për dëshiruar, për mua bën shumë dem. Është tjetër gjë kjo. Bën gjë për dëshiruar, normalisht janë gjëra që bën shumë dem se ke. Dakor Nikola. Shohet ti në bilis, bilis, të drejtë. Unë dua t'ju bëj një kompliment shumë të madh që na jepni mundësinë që të përballemi, unë kam kërkuar gjithmonë që të përballemi. Thelim argumentat që dhe njerëzit të vetë ditësohen. Po dhe juve, po e keni mundësi të kosni ideja për to. Që duhet funksiononte sistemi. Shiko, që ti vjen ka pak punë analizave, lutem. Po. Unë nuk jam kundra analizave
të vërteta shkencore, mjekësore. Ajo që thash unë, atë mos u fut në këtë. Vaj, ajo të lutet, jo, s'ngatroni njerëz fare. Do ta bëni njerëz, fiksoheni insulinën esëll një herë në vit. Okej, okay, në rast se e keni te dyshi ose poshtë pesës, mos bëni asnjë lloj analize tjetër edhe për 2 vjet të tjera jeni shëndetshëm. Dëgjoni nga unë këtë. Mos jep. Edhe fiksoni, ja parandaluar. Ja, për të parandaluar, nuk smures më jo, harrove po ta kesh ti nën pesë. Mos mund ta bëj të rri 2 vite pauzë. Po ke pesë e pak ka filluar diabeti, ju lutem. Mjafton vetëm kaq me 10.000 lekë të vjetra ose maksimumi 15.000 lekë të vjetra, ju siguroni parandalimin, sepse dhe kanceri që ta dini, është mundi metabolike dhe faktori numër 1 është insulina e lartë. Po stabilizuam insulinën, e cila brenda 2 javësh stabilizohet vetëm me ushqim. I ke siguruar të gjitha. Kjo është e vërteta. Po kjo t'jep vetëm 10 euro te laboratori. Nikola, mjekët si nuk janë doktorët, nuk është dakord. Nuk i kanë këtë informacion se nuk i orientojnë këtu, të lutem. Doktor Geraldi. Nuk i informacion këtu. Nuk i ta, nuk i ta lëm, ta lëm 5 po, minuta. Po, po. Të çaj dhe un 5 minuta. Jo, ushqaj un atje. Jo, un orë këtu. Ke thënë dy deklarata. Ka thënë dy deklarata që kanë qenë pak edhe të çuditshme se jo, janë çuditshme fare. Ky është e vërteta shkencore. Jo, ri para jo, e kanë fjalën që nëse insulinës është edhe si peptide. Si peptide. Po i betë këto dyja, e keni në regullë, mos e vristi mendje. A të ronë me shqipërimin e gjereve. Po, jo, shqipërimi pas taj ha debate. Ideja është që, Niko, duhet kuptojmë një gjëra, që kur flasim, duhet jemi pak më përgjeshëm kujt po i drejtojmë. Jo, jo, unë jam shumë i përgjeshëm, bë përgjeshësi të plot, pra do i them unë. Ju lutem, përgjeshësi të plot. Por më lër ta marrësh mendimin. Jo, jo, se mos më hidh këto sikur jam i papërgjeshëm po flas. Por nuk thash për ty ore. Po jo pikë, po ti me mua po flet tani. Nëse flet me mua dhe ke mendje tek ata që japin receta, më falni për shprehjen pa 10% unë aty, pastaj më u largoj, me lutem. Do, në mëngjes herët, mua të paktën vetëm Romina dhe Jo, jo, mirë, kam fjalën. Tik mëngjesit. Që na ftojnë. Kto janë dhënë shkencore, të janë shkencë, ju lutem. Nuk janë prralla. Pa lutje. Ideja është që ne nuk mund t'i japim këshilla kështu të custom që të, ose template që t'i marrin të gjithë njerëzit. Sepse përfundojmë si ato kostume turke që kur shkojnë njerëzit në përdasma i kanë urri xhaketa më e gjatë, pantallonë. Është insulina e kanë të gjithë. Pa insulinë s'bëjmë. Është baza gjithçkaje, më vjen keq. Mosha, shka. Jo, jo, s'ka lidhje fare. Jo, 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 jo. Po ti mendoni tani të ngrihen 2 milionë. Jo, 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 jo. 2 milionë njerëz në Shqipëri edhe të nesër të vend bëjnë insulinë. Ta bëjnë insulinën nesër dhe aty të pastaj do marrin vesh se si e kanë shëndetin në nivel qelizor. Sëmundja është prishja e niveli energjetik në qeliza. Gjithçka është mitokandria. Pik. Dhe rezulton kjo, aty, rezulton kjo vërtet baron, që pasaj për 2 vite s'ke nevoj të bësh asnjë. S'ka nevoj, po e patet insulinën në regull, mos e vrisni mendjen, zotërinja, shumë e thjeshtë. Pra, doktor, ti ke një pyetje për të bërë? Për që sëmundjet metabolike, nuk bëhet fjalë para. Pyetja ime është kjo, nëse nesër, ok, 2 milion njerëz do vend ta bëjnë këtë insulinën. Po, do mbledhin sa lek laborator prap, mirin. Po, se kështu. Po, vetë po u thua bëjni, tani thua do mbëjt, tani dikush do e bëj, dikush do e bëj. Nuk jam kundra, fare. Po them, ne nuk mund të targetuara, të miruara, dhe analiza që duhen. Po analizat që bëhen, nuk duhen. Ta zëm pra insulinën që ti po thua, ta zëm 2 milion njerëz, po e bëjnë këtë insulinën edhe në 500.000, po marrë 1/4, u del normal. Shiko, a depat e kjo normal, thash, fiksoheni nën 5, sa më poshtë, aq më mirë. Ora u del 2, sa theti 2 theti? 2 është perfekt, ku ta gjesh? Perfekt, u del 2, e marrim a priori, po u del 2, 500.000 veta. Është perfekt. Dhe këta thonë, unë kam dëgjuar Niko në televizor, po, thotë që mua po më doli... Po të dëgjoj Niko nuk e vrisni mendje, ne jeni duart të vrëndit, dëgjoni mua. Jo Niko, se s'është jemi informacion, ju lutem. Po i kujtë është dërë? Ore, hynë tani e kërkojmë bashkë. Na jep po, burimin. Do t'ja burimin, po t'i... Po jo më njërzve, jo mua. Mi e larguar, nga unë. Se nuk ke rrugën time sot ai. Jo, jo, unë e dha bra, bra. Nuk është kurrë. Ata e di, dinë atë batutën mbi shjani. E sjellun këtej më ndryshon. Sa vete atje brenda vesh atë
të bardhën. Uniform. I duket vetja engjëlli që fluturon. Edhe këtu prishet funda. Si morale, pavarësisht se shoqërohet. Jo se ke morale, e ke ligjore. Mos i ngatrorë. Dorsa morale është jo imja. Tani Nikola, ne kemi shumë të shenjtë figurën e mirë. Ne kemi shumë të shenjtë. Tani sado që mund të shkojmë ne gabimin, e ke gabimin e dashur, hiqen në mend. Shiko të të jap një shembull personal të lutem. Më thuaj. Personal më intereson. 20 vjet shkuara. Unë e kisha Gerardit, si më dukesh kimi. Isha nduar te këtu flia gjumë top. Vi nga jashtë unë, motra ime farmaciste e kosën vejt, në farmaciste më të mira që ekziston, për atë kuadrat. Tani, me mendimet e mi e me tjetër gjë. Më thotë, bëj një analizë, thotë, se ka që kosë ke bërë analizë, edhe unë e besoja, dhe motrën ty me, edhe mjëksin si buf. Edhe vete bërë analizë, atë unë, më dalë mua alamino, të dalin kesh, të dalin kesh. Alë të toja e mërqis, skandalose. Masa pia atëherë. Po prit një sekund, të them. Prit një sekund. Të them edhe diçka tjetër, me që jemi këtu. Në vitet 70, dhe ka qenë parametri i aletës? Sa ka qenë? Sot është 20, që të quesh i smurë. Ka qenë 25. Qa kemi ndryshuar ne? Pse u bë 20? Tani ti nuk e besoj që ishe smurë nga... Prit një sekund. Nuk e besoj që ishe... Jo, prit një sekund të marrë. Po, jo, jo, smurë. Nuk e themi njeri u pse i dalë... Prit të marrë. Jo, rengjin e keni lëvizur ju. Për lekë. Pik, okay. Nese, jo juve, kur them juve mjekësia. Mjekësia, mjekësia. Tani ta mbaroj çik shkurt atë. Po. Edhe i mendja motrës time me kapuca gjelpera, mua më bëri prapanicë shosh. Edhe arrita të Ja derë se ke marrë vetë. Jo akoma. Edhe kanë qenë gjelpera të fundit që kanë bërë, eh? Edhe me mik pasaj kam vajtur te profesor të një njeri uri dit i shkëlqyer si person, Jovan Basho, si mjek pastaj distancohem. Po uri dit, edhe çfarë bëra? Shkova tek ai, sepse i ku në mendje, tha kush e di çka ka. Shumë wise man ai, domethënë njëri zgjuar dhe e provoi. Më vuri duart këtu, më preku mirë, më tha mua di se i tregova analizat unë. E mori grisi, tha. Sa kisha ardhur në nuk kisha ardhur një laborator i huaj në atë kohë, e tha nëse do në një analizë, çka të sakt do shkosh aty, tha. Këto ti nuk e asnjë gjë, më tha mua. Ti je si punë Gerardi, tha që e ke qenë një gota. Po mirë, se edhe kjo tani më një mirë. Prit një sekondë. Jo, të lutem, sa njifet. Ata që e prek. Jo, është ta prek. Njifet edhe tek praktikë mjekësore. Është ekzaminim, kjo di shumë mirë, që me prekë është. Sigurisht, ne nuk i morim asgjë. Më tha, dhja mos jetë mërçista, po hoqja të godë, më tha mua, tha, edhe në një gjë tjetër, je në rregull. Po kishte drejtësia ka thënë ndryshe. Ka thënë pak ndryshe. Jo, tamam. Që atëherë un pasaj thash, dali se nuk i pas ka flatrat e bardha ky engjëlli. Kështu që unë jam që atëherë s'kam bërë një gjilper të vetme e fillova pastaj mora të kesh. Jo, nuk ishte lidhja e alkoolit, ai mëlçia ime ishte top. Mëlçia rregullohet. Mëlçia rregullohet, nuk ka. Dosta kjo që thash për punën e asaj e aletës. Po. E di pse e çuan apo jo? Sepse kishin të gjithë mëlçinë edhe jamosun në Amerikë. Edhe fëmijët. E kupton edhe pastaj binde që ti shpallnin të gjithë. Ta kesh mëshin e diamose, ta kesh të shkatruar nga alkooli janë dy gjëra, unë që marr vetëm me mëlçia dhe diamose në mëlçis, jo, dëmtim të indit mëlçis është, ëh, te heparit se do kshu ky, se kshu flasin këta. Me gjurmë. Kshu ja vetëm pethullën ju këta, fusin ca latinisht e ca greqisht tani, dhe i thoni karpendia, vetëm ose ata që ftoni ju janë ata që recitojnë kështu kshu teoria madje. Jo, ti je më populli, ti je më thjeshti. Shiko, kemi ca mesazhe nga njerëzit që na ndjekin thon. Po na merr madhe të dëgjojm doktor Geraldin ta mbaroj një fjalë. Po thirrni një herë tjetër, s'ka problem me këtë gjë. Sot keni thirrur Rigon ju, un jam rej. Un jam moderator. E zgjidhim. Po pikërisht pra se kemi kuadratuar mendjen mjeksi. Pik. Ju lutem. Po krijoni një vetë shëndetësore. Si mund të jetë, do të thënë kaq kundër, prandaj thash tani ta mbarojmë deri në fund. Sepse ishin dy nga shembujt që fajin e kanë mjekët për jo mjekët, jo mjekët. Jo, më the një shembull që i bazuar në Amerikë të paktën, po nuk the një përqindje. Po. Tash si përqindje, po përqindjen e ku lutem. Tani, jo pra, përqindje që sa kanë qenë të suksesshme në raport me sa kanë dështuar. Sot janë 93% e amerikanëve me sëmundje metabolike. E kupton sa mirë jemi? Jo, thot për rastet e suksesit të suksesit të mjekëve. Edhe vdekjet që vijnë nga mjekët. Vetë mjekët kanë qenë ata shkaktarët e vdekjes së pacientëve. Është shkaku numër 3 e thash. E pra, shkaku numër 3 në raport nuk kishim. Ndërkohë, ky lloj orientimi që bëhet, a e shikon si të drejtë? Shiko, duhet të bëjmë një ndarje të vogël. Po. Së mund shmëri edhe lifestyle. Do më në ajo mënyra jetesës që mjekët merren me së mund shmërin. Sigurisht që duhet merren edhe me lifestyle-in, por nuk ka kohë
fizike që mjekët janë aq pak, së mundshmëritë janë aq të mëdha, që mjekët të merren me lifestyle. Jam dakord me këtë që thotë totalisht. Kështu që për historinë e lifestyle-it kanë dalë njerëz si Niko. Jo lifestyle-it, lutem, se është çik. Po shit. Jetesës. A mënyrës, mënyrës së jetesës. Mënyrës së jetesës. Po kjo ama, kjo ama? Ja, se la prap. Kjo ama para ndalon sëmundjen. E kupton ç'a bën këta popullorët? Parandalon sëmundjen. Edhe shumë e rëndësishme. Po parandalon sëmundjen, parandalon helmet që japin këta. E kupton bora thabuaj ne. Nuk kupton se ti më po thua. E pra, ti pacientën që na vjen të mur, ne duhet edhe t'i kurojmë, por edhe duhet të ndryshojmë dhe mendësinë. E pra, doktor, të kanë ardhur pacientë të cilët kanë menduar që mund të rregullojnë shëndetin e tyre me mjekësi alternative, holistike dhe me një lloj sistemi jetese duke heshur medikamentet që janë të detyruara për të marrë. Termi shëndet është një gamë shumë e gjerë. Duhet të flasim për sëmundjen e tyre. Po. Apo të ndryshojnë mënyrën e jetesës që të mos të arrijnë sëmundje. Po. Kështu që te mjeku primar ka ti shkon kur je i sëmur që të gjesh një zgjidhje. Nëse ti nuk je i sëmur dhe kjo mund të hyni ko me këshillat e ti, po. Nëse nuk je i sëmur, po. Ti mund të ndjekësh Nikon deri diku, bën një rezume të ndën, këshillohesh me një mjek tjetër, dëgjon 2-3 zëra, por hymë gjithmonë në ndryshim të stilit jetesës. Është ajo që tha Niko, që unë e kam këshilluar Rominën, tha, po kjo nuk i ndjek këshillat e mia. Po se të beson ty, unë ndërtoj ditën të vjen e prish natën. E kupton që abet, jemi në atë të Rozafës. Unë i besoj të dyja, për te batutave, janë të se shiko, njeri unë fund-fundit i ka falur Zoti logikën, është ai free willi, punet i lirë, dhe ajo dëgjon të dyja palët. Ama, unë kur ke simptomat e doktori do shtoj. Kur i ke simptomat i e smur tashme. Tani, e pra. E po mdajmë pra. Kur jemi të smur, ne do shkojmë të mjeku. Kur nuk jemi të smur, dhe duam të kujdesemi për mirëqenjen ton, do pyesim dhe Niko. Tani, ka një gjë, mua u bë shumë qefi. Mirëqenja nuk është, dëgjo, ajo që quhet mirëqenje, kjo është gjendja optimale që ne duhet jemi. Po. Do të thën që të shëndetshëm, për të qenë të shëndetshëm nuk është mirëqenje, është domosdoshmëri. Sigurisht që është domosdoshmëri. Kur vem, se këta merren me simptomat, jo këta, se kështu është orientuar, kështu janë praktikat, e nuk kanë fajt këta. Se edhe gjithmonë. Do shta edhe ne ju lutem, kemi simptoma se. Po pikërisht pra jemi të smur. Aty mirë bën që ndan ai smur. Por këta përsëri luftojnë simptomat. Po çfarë do bëj mjekur kur pacienti mjekësia është simptomatike? Po tani në nëse mjeku nuk është fallëzor, se kuroj në nëse kuroj. Po nuk është fallëzor, se s'merreni me të studiuar, ju kupton? Ju keni ngelur atje, mbaroni shkollën edhe mbaroni. Jo, jo, ne studiojmë. Po jo, jo, ju studiojmë. E pra. Po ka mjek që po më fal që ta saksoj. Këta studiojnë, po atë që u sillën të gatshme. Ata që ju studiojnë juve që kuadratojnë me ilaçin e ri që vjen. Sigurisht se ti studion edhe raste pra. Jo, jo, nuk e studiojnë. Tani Niko, këto janë rryma. Jo, janë rryma. Edhe të themi. Un kam një rrym tjetër, ti ke një. Jo, s'është rrym. Un fund fundit e ti studion. Po sigurisht studioj dhe studioj 24 ore, po shikoj sytë mi, un jam bërë si Dracula me. Nga studimi ti të kush, po lëri të. Jo, jam pa gjumë, ta dish. Kam 3 ditë bile. Ajo është historia jo, do ta shikoj pas emisionit, do të bëjmë një kontroll. Jo, hajde mund ta bëjmë kur duash. Do të bëjmë një vizitë. Kur ta pa. Po ta them që kam 3 muaj që kam vënë një birë ngojës, që ti je shqetësuar. Nëse ke për atë. Shiko tani, të lutem që ti ndajnë gjera. Pa tjetër që na duhet të vend të mjeku kur jemi smur. Të vend të mjeku. Ama nuk e zhidin problemin. Tjeni. Mënyra me mirë, me pak ushtushme, me pak lek, pa lek fare, është ta parandalojmë. Nuk duhet presim të sëmurem. Kjo duhet të thuash. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Ndaj themu që mjekësia këtyre është orientuar gabim. Atëre, po janë orientuar sepse i kanë orientuar, sepse është një industri ushqimore, sepse është një industri farmaceutike, të cilat i kanë orientuar, po pikërisht për praktikat ata i bëjnë. Mjekësore, o Niko, ti do merresh me sëmundshmërinë, valla. Po jo, më unë merrem me sëmundshmërinë. Mua po më sëmur ajo, unë kam dështuar. Ti po. E kupton, mbaroj filmi. E ke punën pa shkuar tek. Po sigurisht, pa ty do të luftojmë të gjithë. Ky është shiko, në para mjekësi. Zotri, një jo, është para mjekësi, sipas termave tuaj. Zotri, një ditë do vdesim. Puna është vdesim
të rinj sa më vonë të jetë mundur, kjo është. Edhe po vajtëm tek ta do vdesim shpejt, nuk bëhet fjalë këta kanë të juaj. Jo, mos u thoj njerëz të po vajtëm tek ta. Po e them më për jeshi, gjithë mjekësin tani. Jo, është mjekësia simptomatike, po. Nikola, ti mund të jesh, ti mund të jesh rezultati i suksesit atyre, që kështu. Kush? Unë shqyr hoqja dorë se do kisha vajtë për mëna tani, jam i sigurt. Nuk flas. Ju të them me përgjegjësi të dalim në televizion publik, nuk mund të flasim nga televizion publik. Unë mbaj përgjegjësi për thënien e mia. Në televizion. Ju lutem, para ndalojmë. Sirin që ne ju kemi besuar në pjesë të emisionit. Po, thua tash unë flas për veten time. Pra vlen shumë të thuhet që jo, shkencë, shumë, lutem. Ne jemi jo, pasojmë te shkenca. Edhe sfidoj këdo nga ju, shkencore, ulemi të flasim. Nuk bëhet me shkencërisht. Po nuk flitet me pathos. Ama jo, jo, s'është pathos, ama ju lutem, ka edhe diçka tjetër. Mo më nxirr më praktikë mjekësore, praktikë mjekësore keni për juve. I bëni vet. Ju i bëni vet me fjalë, ju bëni prokurorin, ju bëni gjyqtarin dhe avokatin. E vetmja si mundet, lutem. Tani. E vetmja gjë që ju bën. Jo, e ke shumë gabim. E ke shumë gabim. Të paktën të marrin këta me vete, të paktën insulinën esëll një herë në vit dhe mos bëni analizat tjetër, do shtoni lek, do shtoni jetën tuaj, do e parandaloni dhe do ikni edhe edhe nga. Po mirë, po këta që u del insulina 2 se më leqën fillim dhe sëmuren njëkohësisht, të vinë të kërkojnë llogari. Sëmuren nga ç'smunde. Po për let vit po kërkojmë llogari. Po marrun për sipër ti shroj 100%. Oh. E marrun për sipër të qëroj. Po, po, shkruaje. Edhe nuk e vaki, po ta ketë. Po ta ketë. Me bold, me titra bold. Po ta ketë insulinën 2, nuk ka smundi metabolike, zotëri. Shiko, nuk ka. Nikola, ti duhet se duhet ta mbyllim, kemi 15 minuta që duhet ta mbyllim në fakt. Po ska gjë se informacionet vlefshu pra. E vetmja linjë ku ju bëni bashkë është stili e tezës, mënyra se si të ndërtojmë jetën për ta parandaluar një smundje, të ushqemi mirë këtë. Kjo është e vetmja linjë që le të themi jemi të gjithë të parandalimi. Dakord. Pastaj mënyra se si themi shkoni, mos shkoni këtu, hajdeni te mua, mos shkoni te mjeku. Jo, unë them hajde te mua fare, unë atë më sfidoj këy për punën e saj, po. Dhe ti lëm ata dhe të kemi sa më pak të sëmur. Po duhet parandalojmë pra, këtë themi. Nuk do ishte miras për mjekët të shtoheshin rastet. Të parandalojmë. Atë nuk e di ta them më vjen keq. Që duhet të jemi sinqertë me njerëzit, të parandalojmë, ju lutem, edhe nuk shkojmë as te mjeku as te laborator. Kënaqësi, kënaqësi Gerard dhe faleminderit që s'më ke bërë blok je i vetmi. Edhe kush të kishte bërë blok se mëndë. Po ka shumë të gjithë këta që thoni unë në emision. Jo, nuk shaj. Do komentet e këtij në Facebook. Unë nuk shaj, se të thuash i pa ditur nuk e sharje. Ne po sa ti. Në Bardi thënë ka bërë blok? Po, ka kohë ai. Po se vetëm ai ka shumë të tjerë. Ma doktor Geraldi tha që dikur keni qenë ekip me të. Po s'është vërtet. Tim. Asnjëherë se si do bën tim, ai 20 vjeç un po 55. Kan tentuar. Jo, na kan tentuar, po. Na kan tentuar sepse duan ta abuzojnë me dietën tona, po jo, nuk. Faleminderit shumë që ishit. Faleminderit. A ju thashi para lajmërova, ikni publicitet.